Historia rrënqet se dy fëmijëve shqiptar të rëmbyer nga babai i tyre prek Georgina Rodriguez, bardhet thirrja urgjente nga bashkëshortja Cristiano Ronaldos. Dy fëmijët me prindër shqiptar rezultojnë të zhdukur prej më shumë se 7 muajsh pasi janë rëmbyer në Gjermani. Ata po kërkohen nga autoritetet spanjolle në Tenerife. Zhdukja e tyre ka prekur dhe modelen e partneren e yllit të futbollit Georgina Rodriguez. Partnerja e Cristiano Ronaldos ka publikuar lajmin në rrjetin e saj social Instagram dhe u ka kërkuar 26.8 milion ndjekësve të saj që ta shpërndaj në mënyrë që të bëhet e mundur gjetja e 11-vjeçarit Cristian dhe 10-vjeçares Amantja Tosca. Kujtojmë se dy fëmijët shqiptar janë marrë nga baba i tyre më 17 janar të këtij viti. Familja shqiptare jetoni në Gjermani në momentin kur burri ka marrë fëmijë dhe është larguar nga banesa. Mësohet se ai është larguar në ishullin e Tenerifes në Spanjë dhe po i mban dy të miturit të fshehur. Nëna e Cristian dhe Amantja raportohet se është kërcënuar nga bashkëshorti i saj, i cili ka thënë se nëse shkonte në polici do ta vriste atë, familjen e saj dhe fëmijët.